Adem Jashari me Shaban Jasharin edhe krejt familjen e vet kam vendos me kallzu literalisht qajo fjalia me mbrojt pragun e shpisë. Jo me ikë, po edhe me luftu edhe krejt familjen me majt qaty. E kam pas mundësin me i dorzu antarët e familjes. Do me thonë, në çfarë gjendje dush me qenë ti i paqëzum në gjendjet që e ki bo këtë muhabet me vetveten, e ki bo që 10 vjetë të i ftu krejt forcat e ndryshme në odë tone, të i bo këto muhabete qysh duhet mu bashku me luftu Serbin, ai ka thonë, koha është na me fliju për qëtë prag të familjes, jo me ikë, jo me ikë e me luftu, qysh kishin luftu, i kishin bo 2-3 beteja dhe i qatëherë me policia, Adem Jashari, Shaban Jashari. Tash, kena mi prit që të le t'vinë. Jo veç për tonë, po për të hujt kjo ishte rasti rrallë ku 3 ditë vendosin me luftu një familje e mos mi dorzu gratë edhe fmit. Vendosin me sakrifiku gjanë ma të vlefshme.